përcollë sot venderimet më të larta shtetërore gjeniu i letrave shqipe Ismail Kadere. Ai do të qëndrojë përkohësisht në varrezat e Tufinës pasi kryeministri Edi Rama zbuloi se për të do të ketë një vend të posaçëm të prejes në Tarn. Sot u ekstradua nga Greqia Lert Haxhiu e arrestuar në vendin fqinj më shumë se një vit më parë. 32 vjeçari është i dënuar me burgim të përjetshëm për masakrën e Lushnjës së 2017-s ku mbetën të vrar dy persona dhe u plagos një tjetër. Censi i popullsisë zbuloi se ka arritur në 11.4% numri i familjeve shqiptare që kanë instaluar panele diellore në banesat e tyre. Ekspertët e shohin si tendencë pozitive investimin për të kursyer energji, teksa rendisin përfitimet që marrin qytetarët. Prishtina dhe Beogradi fajsojnë njëra tjetrën për dështimin e dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Brukseli ka lënë fat deri më 18 korrik që ato të paraqesin propozimet e tyre me shkrim mbi marrëveshjen dhe çështjet e lëna pezut. Demokratët duken në panik pas performancës së dobët që presidenti Joe Biden pati në debatin përballë rivalit të tij Donald Trump. Sipas sondazheve, një në tre demokratë kërkojnë që Biden të zëvendësohet me një tjetër kandidat. Tashmë janë përcaktuar të katërta sfidat çerek finale të Euro 2024-s, Spanjë-Gjermani, Portugali-Francë, Angli-Zvicër dhe Holland-Turqi premtojnë emocione të forta në ekranin e televizionit Klan dhe në Klan Plus.